Mirëmëngjesi përsëri të gjithëve dhe mirë se u rikthyet në program. Jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit. Që prej fillimit të pandemisë, pyetjet kanë filluar edhe shtohen. Disa asimilohen, disa shtohen me kalimin e kohës. Por e rëndësishme është që pyetje nga njerëzit ka gjithmonë nevojë për informacion. Dhe e rëndësishme është që kush është ndjekës i emisionit, të paktën disa pyetje të qartësoj përmes ekspertëve dhe mjekëve të fushës. Ne do të lidhemi tani nga Zvicra me kardiologun Florim Cuculli. Doktor, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi ju. Mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Po e nisë me një pyetje të përgjithshme, nuk e di si paraqitet situata momentale në Zvicër, si është niveli i infektimeve? Situata në Zvicër është duke u qetësuar. Ne patëm një situatë të rënduar në gusht, më thënë, në fund të gushtit dhe fillimin e shtatorit, kurse tani javën e fundit ka filluar përsëri të zbutet situata, ende ka infektime, do më thënë kemi 1600 teste pozitive në ditët, parafërsisht, edhe disa të vdekur çdo ditë, më thënë nga 4, nga 5, kështu, mi po përgjithsisht situata nuk është aqë keqë si që ishte para 3-4 javësh. Para 3-4 javësh, thuhet, pak nga media zviceriane, që pjesa dërmuese të infektuarve janë shqiptar të Kosovës. Ma dje, në atë periudhë, për pak dit, në aeroportin e Prishtinës, u ulën 21 avion sanitar, të cilët vinin dhe merrnin qytetarë zviceran, që janë shqiptarë të Kosovës, dhe i çonin në Zvicër për një tretim të specializuar. Është e njëjta situata, apo tani të infektuarit nuk janë në shumicë shqiptarë? Në fakt, ne asnjëherë nuk kemi pasur informata oficiale, kështu që sepse nuk regjistruhet nacionaliteti i pacientit kur vjen në spital, edhe nuk regjistruhet sistematikisht në një databazë nacionale. Mirë po që ka duhet të thuhet që u vrehej që një pjesë e madhe, sigurisht mbi 50% e pacientëve ishte shqiptar. Këtë nuk mund ta mohojmë. Edhe ajo situatë ka filluar të ndryshojë tani, por i dini që pacientët me COVID që janë një ekip intensiv, që ndrojnë aty për disa javë, për 3-4 javë, ata janë në për spitalet, kështu që spitali Zvicrës ende ka shumë pacient me COVID që janë infektuar, ndoshta në fillim gushtit, por ende janë në për spitalet zvicerane, por besoj se situata filloj të qetësohet, edhe unë po ashtu shpresoj që të shohë sa më pak pacient shqiptar të smur me COVID, sepse është një smundje me të vërtetë të mërshme. Doktor Floriani, Florimi, falë, edhe në Shqipëri ka pas një val të fillimit shtatorit, e cila duket sikur tani po bie, dhe arsyeja kryesore kanë qenë se shqiptarët, sidomos emigrantët, kanë ardhë dhe kanë marrë pjesë në përdasma. Kjo është e vërtetë? Shive, unë isha edhe vetë në pushim 4 javë në Maqedoni, po ashtu isha në Kosovë, në Shqipëri erdha vetëm pak. Nuk besoj se jemi fair në rast se i fajsojmë vetëm darsëm. Ne duhet të fajsojmë para vetën, sepse unë tani nuk kam qenë kohë për fundit në Tiranë, po isha në Prishtinë disa herë, edhe aty nuk ishte asë një farmase. Unë vija nga një vend ku ishëm ende te për të kujdeshëm me Covidin dhe më rrina një vend ku nuk ishte asë një farribule. Të më thënë, të fillosh prej të restoranet ku njëzit ishën të unur bashk, prej darkave që i bonin bashk, prej darsmave naturisht, janë shumë sende që ndodhen. Naturisht, kur nuk e regula dhe ke disa qindra vetë për bashkët, ajo sigurisht nuk është mirë kur një nga ta është infektuar, po pastaj ndodhe ajo që pacientët që kishin COVID nuk izoloshin si duhet, nuk shkonin në karantin, po eneshin ende në përrrugët e qytetit, hypin aeroplane me testet falsifikuara, gjithë këta sendet janë fajsore, nuk është vetëm një faktor. Unë besoj se këtu pat një pakujdesi të theksuar, edhe të populatës, po edhe të qeveritarve, në ato vende, edhe kjo në prurit ajo situata që një kjo verë do mbajt mend, si ajo vera e vdekjive të shumta, sepse unë kur njëtën time nuk kam pasur kaq njërës që i kam njohur, që i kam vdekur, për kaq kur të shkurë të si në këtë verë, dhe më thënë si në gushtin e 2021.
Kjo ka qenë tmerr, do më thënë edhe nga, unë jem vim nga një qytet i vogël, nga Kërçova, aq shumë të vdekur, ne kishim një familjar që ne varrosëm, aq shumë varre të reja që ishin hapur, ishte si kur kohë lufte. Edhe besoj se për këtë ishim përgjeshëm të gjithë, edhe ne si mjek, sepse ne popullatën tonë që e kemi këtu në Zvicër, për fat të keq, nuk e sensibilizuam si duhet me kohë. Unë kam folur për këtë temë që moti, mi po edhe unë ndoshta kam mundur të bëj më shumë, që të kemi influencë të mirë, sepse ne e kishim vaksinën për, të më thëmë, në dispozicion që nga pranvera. Patëm 4 muaj, 5 muaj të vaksinohem edhe nuk u vaksinohem. Kjo ishte problemi. Lumina, disa nga deklaratat e doktorit i morën për tërës, apo jo? Është vërtet, doktor. Deklarata jote që kosovarët kanë qenë ata që, si thuash, ishin nismëtarët e valës 4 të infektimeve në Zvicër, u sulmuat pak në rjetet sociale, kam për shtypjen. Nuk ishin as dashamirës. Në gjermanisht ka një fjali që thotë Der Zweck heiligt die Mittel, do më thonë qëllimi i arsyeton metodën. Kështu që unë për vete e kam bërë këtë, edhe ndoshta më jep një minutë të asgjë, se pse vjen një kardiolog të deklarohet për këtë temë. Unë erdha nga pushimi edhe hasa në një vend në Zvicër ku kishte me të vërtet jashtëzakonisht shumë shqiptarë të infektuar. Në spitalin tim, po pastaj duke qenë në kontakt me kolegë të tjerë nga vende tjera në Zvicër, po ashtu edhe ata thanë po tha Florim janë shumica e pacientëve shqiptarë. Dhe kjo mua më dhem sepse unë dua shqiptarët i shoh mirë, nuk dua shqiptarët i shoh keq. Edhe nisi edhe tensionimi i madh dhe po ashtu presion nga popullata vendase. Sepse ata natyrisht që nuk janë të lumtur kur për shembull operacionet e zemrës apo të tumorit nuk mund të bëhen sepse shtrati është i okupuar nga një pacient me Covid për 3-4-5 javë në spital ose në mjekim intenziv. Dhe kjo ishte arsye që ne, unë edhe mjekët e tjerë i dolëm në publik edhe i bëm thirrje popullatës tonë që të vaksinohet, sepse kjo është rruga e vetme, këtë e besoj ende. Edhe shumë njerëz më dëgjuan. Prandaj ja vlejtin sepse unë jam i sigur që një numër i madh i njerëzve shqiptarë, më thënë i shqiptarëve në Zvicër, që u kanë bërë thirrje në rrjetet sociale, janë vaksinuar edhe për shkak që e kam thënë që të vaksinohen. E tani, ata që kanë bërë sulme, le të bëjnë sulme, është në rregull, ne jetojmë një shoqëri të lirë, kush nuk pajtohet mund të shkruaj, mua kjo nuk më prek, edhe nuk do më bëj të ndalem, kur është në pyetje jeta e njeriu, sepse personalisht besoj se ne si mjek edhe detyre kemi që ta sensibilizojmë popullatën tonë. Unë para një jave më erdhi një pacient nga Kërçova i cili jeton në Zvicër e aty diç gruaja e vet ishte dhe më thënë bashkëshortja e vet ishte shumë i smurë me Covid. Edhe më tha, doktor, kur kam qenë në qershort e ti, sa mirë më thetë vaksinohëm, ne nuk u vaksinohëm, nuk të digjohëm, tani me la gruaja. Dhe më thënë, mua ju më dhimë ti shumë dhe thash, po ndoshta kam mundur dhe aty të bëj më shumë që ti them që të shpëtoj, sepse bëhet fjalë për jetë apo vdekje. Kështu që në rast se unë... Doktor, po? Ju po regullisht gjithë mjekët jo vetëm ju bëni thirrje për vaksinimin, po ka pasur raste që kanë bërë persona qytetarë që kanë bërë dhe dozat e dyta të treta të vaksinimit dhe përsëri pasojat kanë qenë fatale. Si shpjegoni ju këto raste në optikën tuaj sigurisht? Është e vërtetë që vaksinimi nuk të mbron 100%. Po edhe si kur të mbron të 50% shumë i mirë do ishe sepse bëhet fjalë për një smundje vdekje prurëse. Në rast se ishin një studimet, unë kam më shumë informatë për vaksinat në bazë të mRNA, sepse ata i përdorim në Zvicër, ose Moderna, ose Pfizer. Në rrasë i shqishtë një ata studime, tani bile doli përse një studim, do më thënë të mbron nga Covid-i 93%, e mbron nga smundja e rëndë me Covid 98%. Kjo këta numra fantastik, as një metod në mjekësi, as një medikament, as një stent, nuk të mbron 98%. Kështu që besoj se kjo është e vërtet. E tani, çdo herë do kesh përjashtime, sidomos të njerëzit me imunitet dobësuar. Pra ndaj duhet të vaksinohemi të gjithë, që këta njerëz fundosht të vaksinat nuk do të ndikoj të imbrojmë, sepse ne jemi të mbrojtur.
E tani nuk do kesh do shta çdo herë mbrojtje të tërë, do shta ndonjëherë do kemi edhe ndonjë që të vdesi, ajo domethënë nuk mund ta evitojmë. Por efekti i vaksinave mRNA është aq i lartë, saqë çdo kush që thot këta nuk të mbrojnë, domethënë nuk ka lexuar asnjë punim shkencor ose nuk e lexoi një punim shkencor. Jo, kjo është thjesht mjafton që të krahasojmë shifrat e një viti më parë në të njëjtën periudhë me shifrat e sotme. Dhe rastet e fatalitetit kanë rënë disa herë, dhe kjo është vetëm për funksion të vaksinës. Ndoshta infektimet janë pothuaj në të njëjtat numra, por fatalitetet janë shumë, po shumë më të ulta, dhe kjo tregon atë që thatë ju, që vaksina nuk të mbron 100% nga infektimi, por të mbron jetën në rastet dërmuese. Megjithatë, ne kemi mësuar se punojmë, jemi gazetarë. Normalisht tani nuk kam kuptim t'i thuash emrat njerëzve, por raste fatale të njerëzve që kanë falsifikuar vaksinën. U është dashur ta bëjmë vaksinën sepse punojnë në vende të tilla që nuk mund paraqitesh dot pa vaksinë dhe e kanë falsifikuar. Ose kanë, domthonë në Shqipëri ekziston edhe një në embrion, nuk mund të themi që është masive. Po ka raste ku njerëz paguajnë para që të duket sikur e kanë bërë vaksinën. Jo, nuk arrita kuptoj, domethënë pse duhet njeriu të vihet në një pozitë kaq të vështirë dhe të gënjej për shëndetin e vet, ndërkohë që e pson pastaj me shëndetin e vet. Ndoshta është ky detyrimi që po ju vëmë që duhet ta bëni se s'bën që ka këtë lloj reagimi? Unë mësoj se ne tani jemi duke përjetuar për herë të parë, fol tani edhe për në Zvicër, edhe për popullatën zvicërane, ku po ashtu ka skepticizëm të madh. Për herë të parë jemi duke përjetuar në një farë mënyrë një kryengritje e një pjesë të popullatës kundër shkencës. Sepse të kesh kaq me thot të mirë për jo shërimin, po për parandalimin një smundje kaq vdekjeprurse, edhe mos ta përdorish atë sepse ke lexuar fake news gjithkohon, kjo është e papar. Dhe më thonë, unë për vete nuk e kisha besuar kur, se si kur ta kishe thonë dikush një vitin e kaluar që do keni vaksinën, vaksinoni, unë jam i sigurt se atëherë çdo kush do thoshte, po natyrisht do vaksinomi. Mi po kjo ndryshoi edhe unë këtë skepticizëm që lindi në këtë mënyrë kundër një metode goxhat sofistikuar edhe efektive, nuk e kam parë kur. Tani rreth detyrimit të njerëzve të vaksinohen. U mendoj se detyrimi në fakt nuk është gjë e mirë, sepse do funksiononte shumë më mirë sikur njerëzit të bindeshin edhe atëherë nuk do ndodhen ekonomia që i cekët ju. Ndajmë të njëjtën ide. Ajo që më bën përshtypje këtë periudhë është që njerëzit nuk besojnë, për shembull, prelatët e besimit rekomandojnë vaksinën. Papa Francesku ka shku, ka bërë vaksinë, thot katolikëve vaksinohuni. Drejtuesi i komunitetit musliman në Kosovë, Naim Trnava, u vaksinua vetë dhe tha është gjuna mos ta bësh vaksinën. Dhe prapse prap po lini fere që është feja Novax, po besojmë të tjerë dhe nuk besojmë për shembull atë që na mbledh në xhami ditën e premte ose atë që na mbledh në kish ditën e diel. Domethënë kjo duket çudi e madhe. Kemi një informacion për një personazh shumë të njohur në i cili ka humbur jetën, nuk do e themi emrin sepse do ishte t'ia rihapësh familjarëve edhe një herë halli nga fillimi. Rezulton të i vaksinuar, po jo. Nuk neve na rezulton me i raportuar si i vaksinuar. Dhe kjo e ka quar atë drejt fatalitetit. Prandaj që duhet themi më tepër se kaq, apo jo? Në fakt, doktori është kardiolog në Zvicër dhe unë nuk e di se si është lidhja e pacientëve që janë me COVID. A janë pasojat më të rënda, më fatale të personat me probleme kardiake, doktor, si të rezulton? Covid-i i prek të gjithë organet, po ashtu edhe zemrën, mirë po jo në rrath të parë zemrën. Mirë po, ka edhe miokardit, të më thënë ndezje të muskullit të zemrës nga Covid-i. Po që ajo që ka është më rëndësishme është sepse ata pacientë që janë të smurë me zemrën,
Covid një kokësisht krijon një status prokoagulues, do më thonë, ne kemi vrejtur që ata pacient për shkak të shpeshjet të desaturimit, ku nuk kanë mjaft në oksigen në gjakun e tyre, edhe për shkak të inflamacionit, këta pacient kanë më shpesh infarkte. Do më thonë, ndodhë që në spital pacienti ka qenë i shtrirë me Covid, 2 javë, 3 javë, edhe më në fund, nuk vdes nga Covid, por vdes nga infarkti, mirë po i cili është pasoj e Covidit. Ose embolia pulmonale që ka ashtu ka qenë shumë e shpesht. Mua puna më shtuar tani shumë, sepse kam shumë pacient që vinë pasi e kanë kaluar Covidin dhe akohen për frymarrjen. Edhe shpesh herë frymarrja është asociuar me një smundje të zemrës, mirë po tani ndoshta është pasojë e Covidit, por asnjë nuk mund ta dallosh se a është zemra apo është me të vërtetë mushkëri. Kështu që kjo smundje me të vërtetë është smundje si ta karakterizoj një smundje pist, sepse edhe i dëmton disa organe, po edhe në një mënyrë disa herë edhe ku largohet është aty sepse të kalon shumë pasojat ndryshme që ti i bartë me vete, sidomos pacientë me zemër, me problem me zemër, dhe më thonë, si që thash më heret, mund të apsojnë vdekjen e tyre nga infarkt, disa javë më vonë, po që është pasoja e Covidit. Falenderoj shumë, doktor, për këtë ndërhyrje, urojmë punë të mbarë, urojmë që të kemi shërbyer dysi, dhe gjithë mirat. Mirupafshim. Faleminderit shumë.